Kina fut në treg maskat e plazhit. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me Merkurin që kalon 35 gradë Celsius dhe temperaturat e tokës që arrin në 80 gradë në disa pjesë të Kinës, banorët dhe vizitorët po vrapojnë me ventilator portativ dhe mbulojnë pjesët e ekspozuara të trupit të tyre për të shmangur djegjen nga dielli. Fecekini, maska që mbulojnë të gjithë fytyrën dhe kanë vrima për sytë dhe hundën e përdëruesit, rrobat me mëngë të gjata për të mbuluar krahët, kapele me buzë të mëdha dhe xhaketa të lehta të bëra nga materiali rezistent ndaj UV-s janë bërë veçanërisht të njohura. Krahasuar me periudhën para pandemisë 2-3 vite më parë, ky vit është shumë më i mirë se të mëparshmit. Shitjet janë rritur shumë këtë vit, thot një shitse, ang, në një dyqan që shet kapele. Shumë klientë në Azinë Lindore kanë një dobësi për lëkurën që nuk është nxirë nga dielli dhe produktet e mbrojtjes nga dielli janë gjithashtu të njohura në vendet fqinje si Korea e Jugut. Shqetësimi im kryesor nuk është të marrë një sëmundje të lëkurës apo të digjem nga dielli, thot studentja 17 vjeçare Lisujan, e cila po viziton një zonë turistike në Pekin me nënën e saj, të dyja të veshura me maska. Televizioni shtetëror kinez tregoi të mërkurën turistët duke bërë selfie pranë një termometri 12 metra të gjatë që tregonte një temperaturë të sipërfaqes në kohë reale prej 80 sa në malet Flaming në Xinjiang.